Arrestimi i drejtuese së administratës së ministres së shëndetësisë, Joana Duro, në flagrancë për korrupsion, është përcjell me debate në parlament. Gazmen Bardhi nga opozita ishte një nga deputetët që u bë pjesë e këtij debati. Zoja ministre e shëndetësisë, si ka mundësi që heshtët për skandalin ministrin tuaj? Do ishte në nderin tuaj të jepni dorëheqjen, të tregoni me fakte se nuk jeni bërë pis. Ministri e shëndetësisë Ogerta Manastirliu u distancua nga ngjarja. Qëndrimi im është i prerë dhe i qartë, jo vetëm për këtë ngjarje, nga e cila si institucion distancohemi plotësisht. Organet e drejtësisë duhet bëjnë punën e tyre. Rasti duhet të hetohet deri në fund. Çdo person, çdo individ, ditën që merr besimin dhe bashkë me të dhe detyrën e lartë në shërbimin publik, merr automatikisht dhe përgjegjësinë përpara ligjit. Dhe përgjegjësia është individuale. Për ngjarjen reagoi edhe kreu i grupit kuvendor, Tauland Balla. Themeli i reformës drejtësi ka qenë pikërisht që ne heqim dorë nga historia që drejtojmë gishtin kundër njëri tjetrit. Fakti që në këtë vend policia, byroja kombëtare e hetimit, prokurorët arrestojnë, ngrenë akuza ndaj funksionarëve më të lartë në këtë vend nuk është dështim. Është fitorja e betejës kundër korrupsionit. Dhe hiqni dorë nga kjo historia që vini këtu dhe o sekretare e përgjithshme. Sekretare e përgjithshme është në burg. Dhe përgjithësit juridike, penale, janë personale. Për mua është arritje që arrestohet një sekretari përgjithshme.